është kremtuar në kishën Apostull Pavli shën Asti në Durrës e djela e etërve të sinodit të parë ekumenik. Këtë të djel të krishterët ortodoks kujton etërit e sinodit të parë ekumenik, që umblodhë në Nikea të Azisë së Vogël në vitin 325 nga perandori Konstantin i Madh, i cili ishte me origjinë nga Iliria. Në të morën pjesë 318 episkop dhe etër të shenjtë të kishës, sinodi umblodh për të mbrojtur besimin e drejtë dhe të vërtet nga mësimet e gabuara heretike të Ariosit, një prift nga Aleksandria e Egjiptit. Ariosi kishte nxjerrë disa mësime që ishin në kundërshtim me mësimet e Ungjillit të shenjtë dhe të traditës së shenjtë të kishës. Ai kishte shkaktuar përçarje në unitetin e kishës në lidhje me Zotin Krisht, personin e dytë të trisinisë së shenjtë. Etërit e shenjtë që morën pjesë në këtë sinjod të drejtuar dhe frymëzuar nga shpirti i shenjtë, duke pasur të njëjtin frymë, të njëjtin mendim, të njëjtin besim, hartuan simbolin e besimit dhe shpjeguan dogmën e Trionit të shenjtë, që është një e njëshme dhe e pandar. Krishti është biri i Perëndis dhe shpëtimtari i botës. Në personin e tij gjendet njëkohësisht në mënyrë të pandar dhe të papërzier edhe natyra njerëzore dhe natyra hyjnore. Perikopeja e Ungjillit që lexohet në kishë porosit besimtarët që në të vërtetën e madhe të kishës tua transmetojnë edhe të tjerëve. Është përgjegjësi e të krishterëve që pishtarin e ndezur të besimit që buron nga Zoti i ngjallur dhe që u trashëgoa brez pas brezi për 2000 vjet nga apostujt dhe etërit e shenjtë të kishës, të mund tua transmetojnë brezave të ardhshëm.